nga Leonard Koja në Window Radio.de. Mirëmbrëma të nderuar miq, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi sërish së bashku këtu në Horizont, si çdo të njëjtë të premte dhe të shtunë. Sot është data 12 qershor 2026 dhe unë jam Leonardi si në çdo puntat të emisionit Horizont këtu live nga studio qendrore në Gjermani. Sot është dita e parë e fundjavës dhe uroj për të gjithë që të ketë filluar një fundjavë sa më të mbarë, sa më pozitive, me energji pozitive për ju, për familjet tuaja dhe për të gjithë të dashurit e zemrës tuaj. Shpresoj që edhe java të ketë qenë sa më mbarë, sa më këndshme, pa shumë lodhje. Besa kam informacion edhe koha është frëskuar edhe nga Shqipëria, sepse këtu në Gjermani me thënë drejtën është frëskuar dhe ne para 10 ditësh e kishim shumë nxehtë dhe këtu ku na bën shumë vap, pastaj fillojmë kemi pak problem. Por falë Zotit është frëskuar. Ne po më lejoni që me qenë se sonde është natë festës Shëndovut apo e kishës së Laçit, pra do të uroj të gjithë besimtarët e krishterë, besimtarët katolik, por të gjithë besimtarët edhe ata musliman, sepse në Laç të kisha atje shkojnë të gjitha besimet dhe uroj që kjo natë e madhe të sjellë paqe, të sjellë mbarësi dhe të jetë sa më pranë jush, sa më pranë popullit shqiptar, ku të sjellë sa më shumë begati, sa më shumë mbarësi për të gjithë shqiptarët kudo që janë, sepse më thënë të drejtën në Shqipëri, më aq sa ne kemi mundësi të ndjekim, është dita e 13 e protestës, ku në Shqipëri është ngritur populli, rinia, minoren, të moshuar, pra dhe po protestojnë në sheshin Skënderbej apo kudo në diasporë, në qytetet kryesore të shteteve të perëndimit, shqiptarët protestojnë dhe madje edhe nesër, pas nesër kam informacione që në shumë qytete qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, Amerikë, do pra ka protesta dhe uroj që shqiptarët të dinë të vendosin, të dinë të marrin fatin e tyre në dorë dhe Shqipëria jonë të bëhet sa më begat dhe ne që jemi në diasporë pse jo të mendojmë dhe të jemi sa më pranë vendit tonë për të dhënë më të mirën. Atëherë, miq, unë duhet të rikujtoj për të gjithë miqtë e rinj, për ata që kanë dëshirë të ndjekin radion përmes platformave, pra radioja ka disa mënyra për të ndjekur. Jemi në rreth 20 platforma të radiove në të gjithë botën, pra platformat më kryesore botërore të radiove. Ju mund të na ndiqni përmes webit, pra përmes website-it zyrtar të radios windowradio.de, ku ju këtu mund të lexoni dhe informacionin, lajmin e fundit. Po ashtu mund të dëgjoni dhe emisionin tani live, si dhe të dëgjoni dhe muzikën 24 në 7 të përzgjedhur nga DJ Bledi. Po ashtu radio është edhe në platformat TuneIn, Radio Box, Mindtuner, në radio.net, radio.it, pra kudo, pra thash në rreth 20 platforma, mjafton të zgjidhni një nga këto platforma ose nga këta aplikacione, të shkarkoni qoftë Play Store, qoftë Apple Store dhe platformat janë pa pagesë dhe mund të na ndiqni aty. Si dhe mund të kërkoni windowradio.de dhe në Google, pra dhe aty mund të ndiqni emisionin live, si dhe është edhe faqja zyrtare e Facebookut windowradio.de, ku mund të ndiqni edhe emisionin në faqen e Facebookut, si dhe mund të komentoni apo mund të dërgoni ndonjë pyetje dhe ne në varësi të kohës do përzgjedhim ndonjë pyetje. Emisioni është në ritransmetim në orën 3 pas mesnatën në orën e Evropës ose në orën 21 në orën e Amerikës dhe të Kanadas. Pra ndaj është ritransmetimi në këto orë të vonë për Evropën, për arsye që edhe dëgjuesit në Amerikë dhe në Kanada që s'kan mundësi
të kenë mundësi të ndjekin emisionin në ritransmetim. Po ashtu emisioni është nesër në faqen zyrtare të YouTube-it Window Radio Hapësirë DE. Mjafton të bëni një subscribe në YouTube dhe këtu do vinë të gjitha emisionet dhe programacionet që ne kemi në YouTube për ju. Do kërkoja nga të gjithë miqtë të bëjnë një shpërndarje faqes të Facebookut të radios, qoftë në faqet e tyre të Facebookut, qoftë në grupe të ndryshme ku janë të antarësuar, sepse pasi që themi vazhdimisht, ne nuk është të fitojmë diçka nga ana monetare, as ju nuk humbni diçka nga ana monetare, por fitojmë miqtërinë dhe Window Radio, siç e them unë vazhdimisht dhe të gjithë moderatorët e tjerë, Window Radio është vetëm për të dëgjuesin dhe unë i bëj thirrje si gjithmonë çdo shqiptari që ka dëshirë për të komunikuar, ka një mendim për të thënë apo një histori për të treguar, diçka për të promovuar për në çfarë do lloj gjëje që mund të ketë dikush nga shqiptarët dhe ka dëshirë të ketë një mikrofon, Window Radio dhe gjithmonë e hapur, vetëm na shkruani në rrjetet sociale, në numrat tonë të telefonit, apo të kontaktoni dhe me moderatorët e tjerë dhe Window Radio dhe gjithmonë e hapur, sepse ne si staf përpiqemi të jemi vetëm shërtor të dërinj të dëgjuesve tanë. Dhe ju jeni ata që na mbështesin, na suportoni dhe ne përpiqemi aq sa mundemi të bëjmë më të mirën. Atëherë miq, sonde unë e ftuar është, si thosh, shqiptare normalisht, por jeton në emigracion dhe jeton në emigracionin e largët, pa jeton përtej oqeanit, jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ajo ka ardhur për pushimin në Shqipëri dhe ne e kemi shfrytzuar rastin gjithmonë me mirënjohjen e saj që ne të kemi në këtë emision sonde. Dhe me mua sonde dhe unë e ftoj të jetë Irena Dragoti. Mirëmbrëma, zotja Irena. Mirëmbrëma, zoti Leonard, mirëmbrëma radios tuaj dhe gjithë dëgjuesve në gjithë platformat e kësaj radioje. Faleminderit për ftesën dhe për këtë mundësi që më jepni të shpreh disa nga mendimet e mia, disa nga objektivat e mia, disa nga qëllimet e mia. Ndoshta dhe përvojën time të thjesht. Të gjithë jemi të thjesht dhe unë të jam mirënjohës që ju keni pranuar ftesën të jeni me mua sonde, të jeni me dëgjuesit tanë, sepse është vërtet kënaqësi të bashkëbisedojmë me ju dhe të përpiqemi të kuptojmë diçka më tepër, qoftë jo thjesht për Irenën, por të kuptojmë diçka më tepër edhe Irena si artiste, Irena si mësimdhënëse, Irena si emigrante, pra Irena është shumë dimensionale që ne do përpiqemi jo thjesht për të njohur Irenën, por për të marrë ato mesazhet pozitive që, më thënë të drejtën, ne shqiptarët gjithmonë i kemi të nevojshme, por në këto periudha të fundit më duket se kemi pak më shumë të nevojshme. E vërtet, të më thënë një tranzicion kaq i gjatë, një periudhë kaq e gjatë e mosqjetjes së vetes për një kohë të tërë, unë mendoj se gjithsecili nga ne ka nevojë për përvoja pozitive, ka nevojë për mesazhe pozitive, duke përfshirë edhe veten, edhe unë. Ndoshta larg adheut, ndoshta larg vendit lindjes, por mendja gjithmonë, të më thënë, përkopimi ynë gjithnjë mbetet adheu. Pa diskutim nuk diskutohet që mbetet adheu dhe Irena, nëse pra më lejo të them kështu Irena, të bëjmë bisedë miqësore. E kishim menduar që në 2026, pra në 36 vite të vazhdojmë të themi sërish tranzicion, të vazhdojmë të themi sërish e duam Shqipërinë si Evropa, duam Shqipërinë, duam demokraci, e kishim menduar ju? Ose që të zgjatë se ka shumë? Nuk e kisha menduar, sepse gjithnjë njeriu ecën me shpresë. Do të thënë, mendoj nesër do jetë gjithnjë diçka më e bukur, diçka më pozitive për vendin, për njeriu. Dhe për një fakt tjetër, kisha menduar se
deri diku, domethënë duke parë që kjo e nesërme nuk po vinte. Kisha menduar se të gjithë ne kishim rënë në një farë letargjie. Ne e kishim pranuar realitetin, e kishim pranuar këtë tranzicion kaq të zgjatur, edhe pas zgjidhje. Dhe unë kisha menduar që ky ishte fati ynë. Dhe asgjë nuk mund ta ndryshonte. Por ngjarjet e fundit mua më treguan që asnjëherë asgjë nuk është e pashpresë. Domethënë ardhmja ndoshta mund të vonoj, ose zhvillimi e mira mund të vonoj, por një ditë do të vi. Dhe për më tepër, ajo çka shikoj, edhe ajo çka më entuziazmon në këtë, është e gjitha se ishte diçka spontane, diçka që erdhi kaq vullnetarisht, pa u thirrur, pa përkatësi politike. Dhe kjo ishte ajo që më entuziazmon, dhe fakti që brenda kësaj revolte është pjesa më e madhe është rinia. Kur rinia merr përpiqet marrë fatet e veta dhe fatet e kombit në dorë, kjo është për tu përgëzuar, dhe unë mendoj se kjo është ajo që i shërben atë dheut ton. Absolutisht, por më thënë të drejtën, tash ne nuk është se jemi 10 vjetër, por unë mbaj mend kam qenë saf, kam qenë në pragull adoleshencës në vitet 90, dhe sinqerisht nuk po them se kisha menduar atëherë, nuk është se ne dinim se çfarë është demokracia, çfarë është të jesh i lirë, por gradualisht duke u rritur asnjëherë se kisha menduar që në 2026 do vazhdonim në shqiptarët ta kërkonim demokracinë, të kërkonim perëndimin, të iknim kaq shumë. Pra kjo është vërtet një plagë që është thelluar për tepër, por shpresojmë që të bëhet më mirë. Është thelluar, dhe ndoshta kjo ishte edhe një nga arsyet që familja ime në një periudhë jo fort të favorshme moshore mori një vendim të tillë të largohet nga Shqipëria. Ndoshta të lëri dhe gjysmën e familjes nga pamundësia të bëj një sakrificë të tillë. Por kjo ishte sepse ky tranzicion s'po merrte fund. Ky tranzicion nuk po gjente udhën e vet. Absolutisht. Të shpresojmë që do bëhet më e mira. Irena Dragoti, me sa kam unë informacion, ju jeni nga Lushnja, e martuar në Elbasan dhe jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Irena, ndihet më shumë lushnjare apo elbasanllije? Unë mendoj se ndihem elbasanllije, pasi unë kam kaluar vetëm 18 vite të jetës në Lushnjë. Dhe pjesën më të madhe të vitit që nga vitet e studimit, martesa, më pas, domethënë, unë i kam kaluar në Elbasan, kam krijuar identitetin tim në këtë qytet, kam krijuar rrethin tim shoqëror, miqësor, kuptohet, dhe familja, që është kuptimi i jetës, dhe unë mendoj se ndihem elbasanllije, por gjithnjë pa e harruar vendin nga vi. Ja, pra, nëse na ndjekin lushnjarët, ja pra, Elbasani o ka marrë një lushnjar dhe tashmë është elbasanllije, o Elbasan i bukur. Irena, mendoj se zemra ime, një pjesë e saj është vazhdon të jetë në Lushnjë. Unë kam familjen, kam të afërm, dhe besoj se edhe në Elbasan unë përfaqësoj një pjesë të tyre. Absolutisht. Shikoj, tash ne po bëjmë biseda të thjeshta, biseda mi fal që të sa më afër edhe dëgjuesit, sepse radio e ka këtë pjesën, dhe këtë pjesën e komunikimit, se për shembull ana vizuale, siç është televizori, është pak më ndryshe ndoshta. Irena, ju në Shqipëri keni punuar mësuese. Dhe do doja diçka ato fillimet e tuaja të mësueses, dhe si një ndjerë si mësuese, dhe si e shikoni sot arsimin shqiptar? Unë kam mbaruar studimet në Elbasan, në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, dhe
fill pas studimeve, unë kam filluar mësuese e ciklit fillor. Këtë profesion e kam ushtruar për 22 vite, derisa jam larguar. Gjithnjë fillimet janë shumë pasionante, ndoshta kanë ato gabimet e papërvojës, ndoshta kanë si thua pa pjekurinë e profesionit. Por pasioni, nëse ai pasion do kishte pjekurinë dhe përvojën në ato fillime, kuptohet që rezultatet do ishin shumë herë më të mira. Megjithatë unë mendoj se kam dhënë gjithë pasionin dhe gjithë përkushtimin tim në vitet e para, dhe vitet më kanë ndihmuar pastaj që unë të formohem plotësisht si mësuese, ndoshta, dhe të jap më të mirën. Unë mendoj se unë nga vetja kam dhënë më të mirën. Nuk e di se kam arritur ta përcjell ose të përthitet kjo e mirë nga nxënësit e mi. Ke qenë mësuese e egër kështu? Kam qenë sa e rrept dhe ato fillime, kam qenë sa e rrept, nuk e mohoj. Sepse ndoshta vinim nga një, nuk do të justifikohem, por mendoj se shiko, se ne po bisedojmë tash, pra mund të kemi edhe të rinj që na ndjekin, por kemi edhe të brezit me fjalë që mund të sjellim disa kujtime të asaj kohe, nuk është puna që ne do justifikohemi. Unë mendoj që ashtu si brezat edukohen me modele, edhe profesionistët edukohen me modele. Ne vinim nga modele me mësues të rrept. Patjetër. Do me thënë, ishim edukuar në shkollë nga mësues të rrept. Dhe ndoshta nga prindër të rrept, nga gjyshët të rrept. Ne kemi qenë si shoqëri si thosh e tillë, mi fal, një shoqëri e mbyllur. Shumë e mbyllur dhe shumë e rrept. Ku morali, kur fjala moral mbizotronte mbi të gjitha, moral në kuptimin e përgjithshëm të moralit. Kuptoj. Dhe me kalimin e viteve, nuk e di, por njeriu nga përvoja, nga brezat që kalon, fillon dhe zbutet dhe lëshon pe në kuptimin në profesion dhe fillon të kuptoj se jo gjithmonë rreptësia mund t'japi rezultat, ndonjëherë mund t'japi dashuria rezultat, jo ndonjëherë, por gjithmonë dashuria jep rezultat më shumë se rreptësia. Pa i kaluar ato raportet. Ju keni qenë atë periudhën e mësimdhënies me regjistra, me apel në klasë? Po, viti 1995 ka qenë viti im i parë i mësuesisë. Kanë qenë hapat e parë të ndryshimit në arsim, të ndryshimeve të mëdha që po ndodhnin në arsim. Fillimisht në arsim dhe kudo, ka qenë 5 vjeçare. Por me që po flisnin për pjesën e mësuesisë, unë mendoj se mësuesia edhe ajo kaloi një pjesë tranzicioni, sepse nuk kishim përvoja, me sa kujtoj. S'kan qenë ato fillimisht kanë ndikuar Sorosi dhe më pas shumë na kanë ardhur shumë përvoja nga Europa, Danimarka, Suedia, domethënë në arsim për të ecur dhe arsimi shqiptar, ishin ndoshta për mendimin tim, ishin disa përvoja që nuk i përshtateshin kushtet e vendit ton. Domethënë, kur unë jepja mësim në një shkollë që nuk kishte, as tualet, nuk mund të flitej për shkencë, nuk mund të flitej për rezultate në arsim, por megjithatë bëj një punë shumë e madhe që t'i përshtateshin këto metoda të arsim, të mësimdhënies, t'i përshtateshin nivelit jo nivelit intelektual të mësuesve apo inteligjencës së nxënësve, nivelit ekonomik të një vendi që vinte nga diktatura. Dhe unë mendoj që mësuesit e asaj kohe përjashtoi veten time, nuk po e përfshi të mos bëhemi egoiste, narcisist. Unë them që mësuesit e asaj periudhe kanë qenë heronj. Paqsa dhe brezat e nxënësve në atë periudhë kanë sakrifikuar për të marrë dijen. Ndoshta kanë ecur edhe në këmbë orë të tëra. Unë kam qenë mësuese fshati, unë kam filluar në fshat. Dhe kishte nxënës që ecnin edhe me orë për të marrë dije.
Pa që ka patër transport për mësuesët që të Filloi dhe transporti, i mësuesve, po, kishte autobus arsimi, problemi është që jo gjithnjë ishte i zgjidhur, kishte probleme edhe transporti, tani një vend që ka probleme ekonomike i ka të gjitha. Ne po duhet të themi pak në retrospektiv, dhe për dëgjuesit, sepse normalisht një shtet që ka probleme dhe probleme po ka dhe sot që mi 2026, jo më atëherë që kanë qenë fillimet tona. Por e vërtet. Madje kjo është keqardhja më e madhe kur unë krahasoj shkollat sot në Amerikë me në të gjithë përbërësit. Kur i krahasoj me shkollat në Shqipëri për ambientet e shkollave, kur i krahasoj mua ndjej keqardhje për vendin tim. Ndjej keqardhje dhe i quaj këta nxënës që mësojnë në këto kushte, i quaj heroj të vegjël, që përpiqen të ecin përpara në mes të sakrificës. Shiko, më thënë të drejtën, jo se flas me ty, por duhet jemi të gjithë të ndërgjegjshëm që mësuesi apo mësuesia në të përgjithshmen apo në çdo nga A në Z është mision dhe mësuesi është misionar, sepse është do thosha profesioni më i shenjtë, sepse nga mësuesi lind çdo profesion. Lind doktori, pra lind çdo profesion. Por më duket, unë kam ajo shifet, nuk është puna të bëjmë të fshihemi mazgishtit, e dallohet, shihet që mësuesi apo arsimi në Shqipëri pothuajse nuk respektohet ose shumë pak fare respektohet. Dhe kush është ajo përshtypja juaj? Unë po bëhen 9 vite që jam larguar dhe nuk mund të them që unë 9 vitet e fundit kam njohuri rreth kësaj situate, njohuri të bazë të kësaj situate. Thjesht kam përvojat ish kolegeve. Por unë mendoj që arsimi përsëri, nëse nuk krijohet një kurrikul që t'i përshtatet këtij vendi, domethënë kjo të krijohet enkas për këtë vend, jo të merren kurrikula të gatshme, të përkthehen, të sillen dhe të zbatohen, sepse sado që të kemi ecur si vend me hapa galopant, sërish ne jemi vende të ndryshme nga kurrikulat e vendeve nga vijnë. Të programe dhe këto, po. Tani, ideja ime, thash kam 9 vite që jam larguar dhe unë nuk mund të flas me kompetenca për arsimin, por mund të them këtë gjë që thjesht kurrikulat përshtaten nivelit në gjithë treguesit, të përshtaten në gjithë treguesit me arsimin shqiptar. Vetëm kjo mund të bëj, domethënë një studimi i në lidhje me kurrikulat, me specialist. Madje unë mendoj që edhe në Ministrinë e Arsimit duhet një specialist i vërtet. Tani ti shikoni një ditë ministër e Arsimit, shikon një gazetare, një ditë shikon një doktoresh. Ne tash edhe si njohim, ne tash edhe se dim kush është ministër, ata ndrohen edhe unë mendoj ndonjëherë nuk kanë lidhje fare me arsimin, nuk e din se ç'do thot arsimi. Po hajde ministri, ose ministri është post politik, por është shumë problem edhe pjesa e drejtorëve të arsimit, të rrethit, ajo te fryja me kontingjentit, me mësues ndoshta jo të profilit, sepse ka të bëjë shumë tek mësimdhënia, jetë mësuesi i profilit, jo thjesht mësues. E drejt. Thash largësia prej këtyre 9 vitesh, thjesht dhe kaq njohuri janë përvojat ish mikeve, ish kolegeve të mia në arsim, gjatë bisedave tona. Gjithsesi, mendoj që arsimi në Shqipëri ka ende punë për të arritur, mendoj atë nivelin evropian. Patjetër. Nuk po them nivelin
e arsimit në shtetin nga vi. Nuk po them atë se ndoshta është një demokraci kaq e konsoliduar dhe një shtet kaq i konsoliduar ekonomikisht sa do duhen ndoshta nuk e di se sa dekada që të arrijnë. Të shpresoj të du... Unë vetëm shpres mirë, Të shpresoj për dekada, po kemi frikë se jemi më shumë se dekada larg atij Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo megjithatë vetëm shpres mirë. Pa dyshim do të jemi pozitiv, nuk diskutohet, pa diskutim. Nëse më lejon që të bëjmë 2-3 minuta pushim, të bëjmë një pikë muzikore dhe pastaj kalojmë pak tek emigracioni dhe të tjerat. Okej, atë ftoj Bledin të na vë një pikë muzikore dhe vazhdojmë bisedën në studio. Atëherë miq, rikthehemi sërish në transmetim live të në studio, pra jemi në valët e Window Radio në emisionin Horizon me mua Leonardin live nga studio qendrore në Gjermani, ku të ftuar sot dhe kemi mësuesen dhe poeten, shkrimtaren Irena Dragoti, e cila jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku po bëjmë një bisedë të thjeshtë, të këndshme, ku po përpiqemi të kuptojmë disa gjëra dhe nga mësuesia e para disa viteve, po përpiqemi të bisedojmë për emigracionin, për letërsinë, dhe pikërisht këtu duhet ta filloj bisedën, të pjesë të dytë të bisedës me ju Irena,
Ju thatë rreth 9 vite, 10 vite që jeni shkëputur nga Shqipëria, keni shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht në Po, Michigan. Çfarë ju shtyu? Apo thujti si gjithë ne shqiptarët që përpiqen për të kërkuar një jetë më të mirë, kush ishte shtytja që detyruat të lërë Shqipërinë? shtysa ka qenë së pari dy fëmijët e mi e ardhmja atyre. Si Nuk gjithë ne. shija, po, nuk shija asnjë dritë jeshile, shija një vajzë që studionte për inxhinieri elektronike dhe komunikim digjital, por nuk shija asnjë dritë jeshile se ku kjo vajzë do ta ushtronte profesionin e saj. Së pari, kisha dhe një djalë në këtë kohë në kolegj turk, në shkollë të mesme, dhe nuk shija dhe për të, ndoshta edhe kur të mbaronte universitetin, ndonjë dritë jeshile për atë çka ai dëshironte. Degën që ai dëshironte të studionte, ndoshta edhe të zhvillonte aktivitetin e tij pas studimeve. Kjo është një nga arsyet, kisha kohë që e kërkoja këtë mundësi nëpërmjet llotarisë amerikane, derisa erdhi dita e shumë pritur dhe me një valizhe ëndrash, por edhe me një mal pasigurish unë nisa drejt Amerikës. Sa bukur kjo, një valizhe ëndrash. Po, është e vërtet. Një valizhe ëndrash, sepse pavarësisht ne kishim njerëz miq në Amerikë, ne nuk e dinim, kishim ëndra, por ne nuk e dinim se kush ishte Amerika. Është tjetër gjë ta dëgjosh dhe tjetër gjë ta prekësh. Absolutisht. Ju shkuat me loteria amerikane, po kishi dikë tuaj atje? Jo, ne kemi shkuar me llotari amerikane. Dhe mund të them me gojën plot që Amerika ishte një vend ku mundësia bashkëjeton në sakrificën. Po mirë, pikërisht këtë duhet të pyes. Ju thatë një valixhe me ëndra. E keni boshatisur atë valixhen me ëndra, apo u ka ngel ëndra akoma në valixhe? Ëndrat, unë mendoj janë reaksion zinxhir. Absolutisht. Do me thënë, një ëndër e plotësuar sill tjetrën. Absolutisht. Dhe nuk mendoj, pastaj kalon dhe se ne jemi prindër shqiptar, neve edhe ëndrat e fëmijëve i shikojmë si tonat. Patjetër. Kështu që ne vazhdojmë dhe shikojmë ëndra, edhe ato të fëmijëve, pavarësisht se ata i kanë vendosur vetë fatet e tyre ose ëndrat e tyre. Ne si prind edhe kur ulemi të flemë, themi të shoh një ëndër për vajzën, për çunin, a kupton, pra ulemi të flemë atë idenë e ndërrimit për fëmijët. Po unë mendoj që dhe ëndrat e mia në këtë vend u morën dimension të ri. Fillova të rindërtoj nga e para, nga ëndrat që unë kisha në vendin tim. Pikërisht për këtë dua me fjalë, çfarë ndryshoi Michigani, sepse me sa di unë jetoni në Michigan, në Amerikë dhe në Michigan. Michigani çfarë ndryshoi, po themi në këto 9 vjet, 10 vjet në këndvështrimin tuaj, në jetën tuaj, çfarë ndryshoi Irena brenda vetes? Për mua ishte një shkollë për ulësie. Do me thënë, unë fillova t'i përulem ëndrave të mia edhe mundësive që po më ofronte ky vend. Unë tentova, ndoshta të dal edhe nga profesioni mësuesit fillimisht. Të mbaroj një shkollë, jashtë, të më thënë që kishte lidhje me mjekësinë, një lloj shkolle të shkurtër, domethënë, jo studime të mirëfillta. Fillova të krijoj ëndrat, të ridimensionoj ëndrat e mia në lidhje me letërsinë dhe t'i përkushtohem më shumë atyre. Unë mendoj që e kam rindërtuar, ishin disa puzzle të cilat nuk ishin të coptuara në atë, por ishin të përgjumura, të plurosura. Unë i shkëputa këto puzzle dhe i ribashkova. I zgjova nga ajo letargjia që kishin në rënë. Dhe unë mendoj se
kanë fituar në këtë vend është rindërtimi i vetes. Gjë e bukur kur njeriu besoj mi fjalë pavarësisht se lë vendin e tij dhe shkon në një vend të huaj, por kur e rigjen veten, pra e rigjen atë veten e brendshëm, pra jo thjesht veten aparent, fasad, por të pjesën Kam e kuptuar, më fal që ju në Jo, po kam jo, kuptuar se patjetër. Amerika është një shoqëri e ndërtuar mbi iniciativë individuale. Pra, këtu mbizotron iniciativa individuale, me sa kam kuptuar unë në këtë dekat. Ju kuptoj, absolutisht. Këtu duhet mësosh të ecësh vetë. Pa humbur, domethënë kushto të mos humbi identitetin, por thjesht aftësi për të krijuar ty identitete. Atë që solle, duke e përmirësuar të krijosh një të ri. Të krijosh një të ri, absolutisht. Pa e humbur. Unë mendoj që asnjëherë nuk duhet humbur ai që solle me vete. Thjesht ta përmirësosh. Po kjo krijon një konflikt edhe brenda vetes. Sepse besoj se nuk është shumë e thjesht të bësh konflikt me veten për të Kjo është sfida. Kjo është sfida që të kapërcesh këtë konfliktin, ta kthesh në urë. Unë mendoj që kjo është sfida. Absolutisht. Dhe kjo është Nëse unë mendoj që me atë identitet që erdha, të ndryshoj tani gjithë botën që gjeta, dhe t'ja përshtas vetes time, unë mendoj që kjo do kalonte në një traumë. Kjo do kthej madje këtu ka një shprehje pak më të thjeshtë, që lum kush përshtatet dhe lum kush i bëhet një me Amerikën. Praktikisht po ta shohim në faktor të ndryshëm, apo po ta shohim me kundërshtrim të qartë, në vetvete jeta përshtatja është. Pra, edhe në familje, edhe në shoqëri, edhe kudo ku njeriu të jetojë, jeta është e bukur atëherë kur di të përshtatesh. Dhe diçka, për sa kohë që në këtë përshtatje ti ruan dinjitetin dhe mundësitë i ke të barabarta. Jo, po kjo është përshtatje, sepse përndryshe pastaj i bie të tjetërsohesh, i bie të humbësh veten, të humbësh dinjitetin, pra por sepse mundësitë e barabarta, ty ta japin mundësi ta ruash të dinjitet. Absolutisht. Kur ti shikon shqiptar që kanë arritur majat e shkollimit, kur ti shikon shqiptar që kanë ndërtuar biznese, kanë edukuar fëmijë shumë të suksesshëm, do thotë që ata kanë arritur ta ruajnë identitetin dhe të marrin mundësitë e barabarta, ti shfrytëzojnë plotësisht ato. Shumë vërtet. Irena, okay, ju keni shkuar me familjen, por sa vështirë ishte të gjeje këtë përshtatje, të gjeje veten, sidomos nëse shikojmë atë syrin apo atë këndvështrimin, sa vështirë është për një grua të përshtatet në një vend të huaj. Pra, të gjej veten, të mos bijej moralisht apo që të realizohet, plotësohet. Sepse ju nuk vini thjesht nga nga një zonjë shtëpiake, por vinit nga një zonjë me një profil arsimor, me një punë të mirë në Shqipëri, a kupton, dhe pra pikërisht kjo. Po, sakrifica më e madhe për mua në këtë vend ka qenë gjithë koha e humbur larg njerëzve të mi të dashur dhe për më tepër larg vajzës time. Pra, gjithçka mund të në Evropë, në Shqipëri? Në Shqipëri. Gjithçka mund ta fitosh, vetëm kohën, vitet nuk i fiton dot. Nuk i kthen dot. Sigur të ishte kjo. Po. Megjithatë, Amerika, emigracioni dhe Amerikan përgjithsisht, unë në Amerika me emigruar vetëm aty dhe atë di, më mësoi se çdo sukses ose çdo ëndër që unë solla me vete e ka dhe një çmim emocional. Ka qenë e vështirë, nuk e mohoj. Muajt e parë, unë nuk bëja përjashtim nga të gjithë shqiptarët që kanë ardhur këtu, mendoj, nuk mund të jem përjashtim. Përsa të kuptoj për çfarë kam ardhur, përsa kohë mu desh të kuptoj për çfarë kam ardhur,
dhe çfarë synoj të arrij. Unë mendoj të jetuarit me qëllime të ndihmon që ta kapërcesh. Ndoshta ka qenë një periudhë 3 mujore, a 4 mujore, që unë të kuptoja kush janë qëllimet e mia për të ardhmen. Shumë shpejt, Irena, 3 muaj, 4 muaj, vërtet shumë shpejt. Ndoshta ka qenë një periudhë, ato 4 muaj kanë qenë një periudhë intensive e mërzisë dhe njëkohësisht e përpjekjeve. Absolutisht, ju pasuni punuar shumë me veten, sepse për 3 muaj, 4 muaj të gjesh ekuilibrat. Mendoj se motivimi më i madh im ka qenë djali. Të kesh me djalë dhe vajzë, të kesh me jetë. Pash një fëmijë që ato qëllime dhe ato ëndra të cilët ne i kishim folur shpesh herë pa arritur në Amerikë, ai nuk shpenzoi as një minutë pushim nga koha e vet për t'i realizuar. Ai filloi të rente. Dhe kur shpesh herë demoralizohesha, ktheja kokën nga i mbirë dhe thosha, ky po rend, është i vogël, është vetëm 17-18 vjeç, ky po rend. Dhe ai ishte motivimi im, sepse nëse unë mendoj që do isha demoralizuar, kush ishte motivimi që do t'i jepja dhe unë, se motivimi është diçka reciproke, unë i jepja atij por ai priste nga unë. Në çdo sepse keni qenë së bashku të huaj në një vend të huaj që keni patur nevojë për si thosh shpatullën e njëri tjetrit. Po, e vërtet. Ishim shpatull dhe ishim modele për njëri tjetrin. Përpiqeshim që të tretë ishim modele për njëri tjetrin. Unë mendoj se të qenurit modele, do të thënë ajo dëshira për të qenë model dhe dëshira për të ecur ose mënyra e ecjes me qëllime, unë them e kalon çdo vështirësi. E suporton çdo lloj vështirësie, çdo lloj sakrifice, edhe arrin diku. Irena, më ka bërë përshtypje në CV-n tuaj pjesa që ju punoni dhe me fëmijë autik. Po. Dhe faktikisht kur kam bërë sot njoftimin për dëgjuesit, kanë shkuar një 3-4 veta që jetojnë në Shqipëri dhe kanë probleme pra kanë fëmijë autik. Dhe do e përfshi këtë pyetje, pra interesimin e këtyre 3-4 personave, pak a shumë në një pyetje. Para është njëherë, çfarë ju lidhi ju të jeni pranë kësaj kategorie, pranë këtyre fëmijëve autik, dhe nëse mundesh diçka se si trajtohen, çfarë pritet të japin këta fëmijë autik, sa mund të merret prej tyre, nuk di nëse jam i qartë, mi fal, por doja një rezume sepse kam patur 3-4 persona që janë familje, pra 3-4 familje që i kanë këto probleme që më kanë shkruar. Realisht shkolla ku unë punoj nuk është një shkollë mirëfillt për nxënës autik. Është një integrim që u bë një pjesë, një numër të caktuar, ishte një lloj programi që realizohet nga bashkia në shkollat e qytetit për të integruar nxënës me nevoja të veçanta, do t'i quaja, me pjesën tjetër të nxënësve. Janë moshë të reja, janë minorel? Jo, shkolla ku unë punoj është shkollë e mesme. Shkollë mesme. Dhe fëmijët janë të rritur. Kuptoj që kanë kaluar dhe stadiet e tjera që nga fillorja dhe deri në që kanë ardhur në këtë nivel. Absolutisht. Kanë patur trajtime. Sfida më e madhe mendoj të punosh me këta nxënës, sfida më e madhe është të kuptosh që ata nuk janë një problem për t'u zgjidhur, por janë njerëz për të kuptuar. Ata duhet i kuptosh. Shumë e vërtet, shumë e bukur. Dhe të respektosh veçantinë e tyre. Çfarë kam mësuar unë nga këta nxënës? Kam mësuar, domethënë këta më kanë kalitur durimin. Absolutisht. Më kanë bërë sinqeriteti i tyre
është i papërballueshëm, nuk mund të mos i përgjigjesh po përsëri me sinqeritet. Praninë e ndryshimit në një farë mënyrë ata ta imponojnë me sinqeritetin e tyre, të bëjnë ti pranosh ndryshimin që kanë nga të tjerët. Unë mendoj që unë kam prekur vetëm fazën e fundit. Po, patjetër, ti pas ke Por rritur unë mendoj që kjo fokusohet, kjo lloj programi fokusohet te ndërhyrja e hershme. Kjo duhet filloj në fazat e hershme, me edukim, dhe ajo që më bën përshtypje është një edukim i personalizuar. Domethënë, këta kanë secili prej tyre trajtohet nga një mësues i veçantë dhe kanë një, për mua është edukimi personalizuar, secili sipas karakteristikave që ka. Dhe një komunikim shumë i madh me familjen. Këtu familja mbetet baza. Domethënë shkolla me familjen. Fatkesisht në Shqipëri është shumë problem, se me sa kam lexuar unë dhe me sa kam patur kontakte edhe me prindër të kësaj kategorie, deri në moshën 18 vjeç jep një farë ndihme apo një farë përkrahje shteti, dhe pastaj mbas moshës 18 nuk ka asnjë lloj përkrahje nga shteti, nuk ka qendra rehabilituese. Po ajo që më bën përshtypje është se këtu nuk shihen kufizimet, shihet potenciali. Ky fëmijë mund të jetë vërtet me nevoja të veçanta, por ky mund të ketë një potencial në një drejtim, të cilët në këto shkolla përpiqen t'ia zhvillojnë, të mos trajtohen vetëm kufizimet, por të motivohet të potenciali. Unë kam thënë edhe në emisionin tim, ku më ka rënë rastit për të bërë të lloj bisedash, që para 10 viteve drejtori i Bankës Botërore ka qenë autik. Po. Pra, këta nuk janë se nuk trajtohen, pra po duhet të personalizohen, duhet të shikohet ajo, të merret më e mira, pra të kuptohet çfarë mund t'japin, dhe ata mund të jenë shumë potencial okej. Ndoshta për informacionin e paplot, por doja të tregoja një ngjarje. Nuk kam të saktë vetëm zonja e parë e një nga vendeve aziatike, nuk e kam të saktë vetëm vendin nga i cili vinte. Shkon në një shtet për këto vizitat presidenciale, dhe në dorën e saj, dhe pse ishte zonja e parë, mbante një çantë, domethënë shumë të lirë. E Singaporit. Singapori. Të falenderoj. Po. Të falenderoj. Nuk isha shumë e sigurt. Dhe kishte një çantë të një nxënësi autik. Pra, ajo mori potencialin e një nxënësi dhe i bëri reklam. Ajo nuk pa kufizimin e tij, po pa mundësinë. Ai arrinte të bënte diçka të bukur me gjithë nevojat e veçanta. Dhe kjo më pëlqen në shkollat amerikane, shikohet potenciali. Sa jemi, sepse unë kam një përshtypje që ne edhe si shoqëri, për vetëm sistemit arsimor, por edhe ne si shoqëri jemi bollizues ose jemi të dislarguar nga personat me aftësi të veçanta. Si është shoqëria në Amerikë, për shembull? Unë mendoj që një shoqëri gjykohet dhe vlerësohet nga mënyra si trajtohet pambrojturit. Një shoqëri që përkushtohet kaq ndaj njerëzve, ndaj fëmijëve me nevoja të veçanta. Këta janë të pambrojtur për momentin. Dhe është pikërisht kjo gjë që këtë shoqëri e bën e ngre në piedestal. Të mbrosh të pambrojturit. Kjo gjë ndoshta i mungon shoqërisë tonë. Ne të pambrojturit ndoshta ata godasin më tepër. Ne aty godasin sepse ne të pambrojtur ne edhe me fëmijët vegjël, me fëmijët tanë, me fjalë nuk kemi shumë të kujdesshëm në komunikim. Kjo shoqëria ku unë jetoj prej 24, pothuajse është një shoqëri gjithëpërfshirëse, e cila gjithëpërfshirën e fillon me arsimin, e vazhdon me ligjin dhe e përfundon me kulturë, me sjelljen.
Sjellën, patjetër. me respektin. Absolutisht. Edhe janë 3 faza të cilat përbëjnë thelbin e një shoqërie. Arsiktimi, ligji dhe kultura, mendoj unë. Ajo është absolutisht, janë themelët kryesor. Okej, të nderuar miq, sepse bëm shumë serioz bisedën me Irenën, por normalisht që kishim të nevojshëm për të marrë disa informacione, por duam të shohim pak edhe Irenën ndryshe, sepse ne kemi parë, kemi lexuar që Irena është edhe autore librash, shkrimtare, poete, dhe Irena, kur fillove të shkruash? Kur ishe në Shqipëri apo në emigracion? Shkrimet e mia datojnë në moshën 1 vjeç, ja dedikoj motivimin tim, ndoshta pa talentin, pa dhuntin time, mësusja ime e parë e letërsisë, Eftimi Selmanaj, e përmend sepse i dedikoj gjithçka erdhi më pas. Sa bukur. Dhe përpos dhuntisë time, ajo më dha dëshirën për të shkruar. Kuptohet, ky dhunti vazhdoi gjatë viteve të shkollës dhe deri diku i dha një pushim vetes gjatë krijimit, koha që unë krijova familjen, fillova të formësohesha profesionalisht, të rrisja 2 fëmijë, por atë zhvillimin, ose si të them, atë kulmin nate, kjo e arriti, prandaj unë e quaj ridimension Amerikën, e arriti sapo unë mbërrita në Amerikë. Ndoshta unë, kur them ridimensionova veten, e ridimensionova në të gjitha kuptimet. Sa bukur kur Dhe njeriu letërsia, gjen veten. po, letërsia ishte ajo nevoja ime për të kuptuar këtë botën e re. Pra erdhi ky ridimension i letërsisë, erdhi si nevojë për të kuptuar këtë botën e re ku kisha shkelur. Sepse unë para se Mos ndoshta kjo letërsia është bërë ajo ura ndërmjetshme brenda teje. Ndoshta ura, jo ndoshta, po vërtet ura, por filloi të jepte edhe kuptim përpjekjeve të mia. Edhe përvojës time, asaj që kisha sjell me vete, që ndoshta mua ajo përvoja në fillimisht nuk po më hynte në punë. Në një vend të ri që nuk e njihja. Unë më pak duhet njihja këtë vend. Patjetër. Dhe ndryshim mentaliteti, ndryshim shoqërie, një ndryshim i madh është ajo kur ndron. Ndonjëherë dhe ishte edhe ajo përpjekja ime për mos u mposhtur nga absurdi. Sepse gjithçka po më duhej absurde si fillim. Dhe ndoshta për të shpëtuar kësaj, për mos u mposhtur nga absurdi, unë fillova të rishkruaj. Ndoshta edhe për mos të harruar, një lloj rezistence për mos të harruar. Sepse të rëmben fillimi, të rëmben e reja, të rëmben ritmi për të përshtatur, për të kapur sa më shumë ato, siç tham, ato ëndra dhe ato qëllime. Sa shumë ndoshta njeriu ka brenda vetes. Dhe sepse të gjithë ne që përpiqemi të ndërtojmë një jetë jashtë, sepse po gjej shumë herë veten në ato çfarë ju thoni. Pra, kur thua ndoshta, pra, njeriu është gjithmonë në konflikt me veten, është gjithmonë me atë përshtatjen e vendit ku jeton, me përshtatjen e asaj kulture që kemi marrë atje, me gjetjen e vetes, me gjitha. Për mua poezia, sepse unë fillimisht kam shkruar poezi dhe ese. Por poezia për mua u bë një lloj strehe shpirti, një lloj mënyre jetese. Domethënë vrapoja gjithë ditën dhe mbrëmjeve gjeja preje tek poezia. Dhe ishte një botë shumë e zhurmshme. Ku poezia bëhej streha. Ajo streha e qetësisë. Ajo nuk është se po mi zgjidhte që do nxirrte e nesërmja ose që kishte nxirrë sotmja.
Por në një farë mënyre për mua jepte kuptim atyre sakrificave të vogla, atyre vujtjeve. Po ndoshta ajo lodhja, ajo dita e shpejt dhe ndoshta kur je ul përballë Irenës, je lëkundur në vargje. Po. Dhe të pjekur të bashkëbisedosh Rilke më me kujtohet, veten. po, më kujtohet që Rilke thoshte, poezia puron nga vetmia. Dhe ndoshta edhe nga ajo vëzhgimi, ajo analiza që i bën atyre gjërave të vogla që të ndodhin gjithë ditën. Për mua është më e vërteta, për mua mbetet një nga format më të koncentruara të së vërtetës njerëzore. Më fal që nuk duhet të aludoj për askënd, por nëse dikush thot që poezia është vetëm një fantazi, për mua jo. Domethënë, unë këtu mendoj që poezia është një koncentrim i të vërtetave të mia, më të thella. Shiko, ai që thot poezia është fantazi, ai e ka të shkruar me inteligjencën artificiale, kupton, sepse në fund të ditës, çdo kush që shkruan, pra nuk është të thënë poezi, prozë, ese, mi fjalë në çfarë do lloji zhanri të shkruash, do nisësh diçka nga shpirtërorja e jote. Sepse nëse ti nuk e ndjen, nuk e prodhon dot. Nuk jep dot shpirt, nuk jep dot frym. Je një emigrant që jeton midis dy kohëve. Por në të dyja kohët ti ke një përvojë, ke ngjarje, ke jetë. Në të dyja kohët, dhe ajo që iku, dhe ajo që po jeton. Dhe unë mendoj që mërgimi është një jetë që ndërtohet mbi mungesat. Dhe janë këto mungesa që bëhen burim krijimi, mendoj unë. Patjetër. Burim frymëzimi. Dhe kjo është sa ka ndikuar, si thua, përjetimi personal apo përjetimi i asaj bote që ti ke marrë nga Shqipëria në Amerikë dhe përjetimi i emigracionit në shkrimet tua. Unë mendoj që kujtesa mbetet një minier ose burim. Kujtesa, domethënë ajo që kam sjell mbetet burim. Shikoj, e përditshmja jo se nuk më jep detaje, nuk më jep arsye për të shkruar. Po shpeshherë kujtesa bëhet është baza. Ajo që kam sjell. Ndoshta edhe pse unë 42 vite të jetës i kalova në atë në vendin tim. Pra dhe këtu është një pjesë më e shkurtër. Unë them që përvoja personale, ajo që ka solla unë, është ai transformimi që unë kuptoj, të më thënë, ai më tregon transformimi që unë kam pësuar këtu. Përvoja e së shkuar. Dhe unë e kam rindërtuar atë pjesë, e kam rindërtuar në art. Nëse do ta quaj art, atë poezia, atë ese, atë tregim. Domethënë kam marrë kujdesin dhe e kam kthyer në art. Tash ne po flasim për poezi, për ese. Sa libra janë me poezi dhe kush janë librat? Kush janë titujt e librave? Po, libri i parë me poezi është Stin Ikjesh. Vetë titulli doja ta ky është pika ime e dobët. Stin Ikjesh. Stin Ikjesh. Stin Ikjesh. Wow, Stin Ikjesh. Dhe doja ta përmend sepse ky është ai fëmia i parë. Patjetër. Për mua edhe që nga besoj se këtu ka qenë Irena e frymëzuar me atë vetmin e ikjes, ose me atë si thosh ajo lozonjarja brenda vetmisë. Dhe gjithçka në këtë periudhë për mua përbënte ikje. Ikje nga profesioni, ikje nga gjaku, nga koha, nga vitet, nga e shkuara, nga familja e të tjera. Dhe u pasua më pas me arrati në Pol, do të thënë Michigani për vetë pozitin gjeografike. Është vend i ftohtë atje. I ftohtë, dhe unë e quaj arrati
në pol këtë gjë, këtë fshehjen time, në atë botën time për të rigjetur veten. Ndihem si një njeri i arratisur fillimisht, derisa unë plotësova atë dimensionin tim, që mendoj se e kam plotësuar deri diku. Vazhdojmë përsëri me vëllimin e tretë, me poezi, një muaj kohë. Muaj kohë? Një muaj kohë. Një muaj kohë. Mund të them se këto ditë sapo ka dalë vëllimi me tregime Gruaja që ende hijeve. I cili përmban 10 tregime dhe ka të bëj do flasim për këtë, por duhet të kthehem pak tek poezia. Ose përgjithësi tek Irena që shkruan poezinë ose shkrimin e përdor që të arratisësh në realiteti apo të përballosh realitetin? Të kuptoj realitetin, Leonard. Unë përpiqem të kuptoj. Unë gjithkohës, ndoshta është natyre, ndoshta është e gabuar kjo që unë bëj, por unë përpiqem gjithnjë të kuptoj dhe të marr më të thellën e realitetit. Mua nuk më mjafton kurrë sipërfaqja. Unë nuk mund t'i thur asnjë varg sipërfaqes. Ndoshta unë futem në disa skuta nga të cilat e shikoj që mesor dalë në fund të një krijimi, por mua më pëlqen kjo pjesë të kuptoj realitetin. Jo kuptoj. Pra e ke dëshirën të jetosh realitetin realitet, pa fasad, pa këto maska. Po. Sepse janë kohë të zhurmshme. Edhe po jetojmë. Dhe unë mendoj, unë besoj te thellësia për të gjetur, besoj te thellësia për të paqëtuar shpirtin. Vërtet, sepse ne jetojmë në kohë të zhurmshme, pale pasaj t'i bëjmë edhe zhurmë vetes brenda vetes, se çfarë dëmi bëhet pasaj shpirtërisht dhe në... Më kujtohet diçka që e ka thënë Kundera, në mos gaboj. Letërsia zbulon atë që askush tjetër nuk e sheh. Ndoshta unë këtë gjithmonë kërkoj, të gjej atë që nuk sheh të tjerët, në mënyrën time. Absolutisht, dhe kjo është e bukura e një poeti apo një shkrimtari, po diku që shkruan. Sepse flet me atë që të tjerët nuk e shohin. Dhe atë që të tjerët nuk e shohin përpiqet ta kthej, t'i jap frymë, t'i jap shpirt, madje edhe përplasjen mes tyre dy botëve të mia. Pra unë erdha me një përvojë, unë erdha me rrënjë. Gjeta një botë të re dhe këtë përplasjen mes dy botëve unë përpiqem ta pasqyroj nëpërmjet poezisë. Më kujtohet, do të përmend vetëm një varg, të cilën e kam të shenjtë atë poezi, po unë për momentin nuk kam ardhur të luaj teatr. Është një varg himn, mendoj, që i drejtohet botës së re kur erdha. Nuk kam ardhur të luaj teatr. Kam ardhur të jem një nga ju. Kam ardhur t'i bashkangjit identitetet dhe ta përmisoj atë që solla. Ajo është një poezi e gjatë, cilën unë e kam një lloj poezi himn. Ne jemi njerëz të emigracioni, emigrantët në këtë vend janë njerëz të pranuar. Ndoshta me ato që dëgjoj unë në Europë, ku pranimi i emigrantëve është pak më i vështirë. Këtu është, ne jemi mjaftueshëm të pranuar nga të gjithë, ndoshta nga që komsi dhe këtë nuk quhet si thosh toka e ëndrave, toka e lirisë, demokracia me nivel më të lartë, Amerika. Po ku ndihesh më mirë Irena, në poezi, në prozë, ku je më plotësuar? Do ndihesha më mirë në poezi, sepse poezia poezia më lejon të hyj në skutat më të thella të
të temës për çfarë shkruaj edhe të shpirtit tim. Patjetër. Ndoshta edhe pjesa analitike, dhe pse sot është në mod, janë në mod më tepër eset narrative, unë jam akoma tek eset analitike. Ndoshta kjo vjen si pasojë asaj, domethënë ajo prirja që kam unë tek poezia, unë e shpreh, domethënë e vazhdoj, duket se jam bashkangjisë dhe eses. Domethënë atë pjesën analitike do doja ta gjeja edhe në dukuritë shoqërore, në ato që unë prek tek eset, qoftë politike, qoftë filozofike, e të tjera, edhe shoqërore, ato që shqetësojnë çdo ditë të shoqërinë tonë. Kuptoj, absolutisht. Dhe kush është ajo, si thosh, shpirti i poezisë, ose cilën frymë mban në poezi, pra ku i shkruan, ose çfarë trajton më tepër, qoftë poezi, qoftë tek libri me tregime? Po, është e vërtet, unë poezitë e mia japin përparësi lirisë. Ndoshta ajo çka i ka munguar më shumë kombit tim dhe vendit tim. Ajo çka i ka munguar më shumë gruas shqiptare. Ndoshta dhe ne të gjithëve që kemi ikur në një moshë të rritur nga Shqipëria. Po, unë mendoj se letërsia duhet preki zemrat, është e vërtetë, duhet preki zemrat njerëzore. Pra, ne duhet ta mendojmë çfarë do prekte tek unë, kur e krijojmë atë poezi apo atë tregim, dhe duke menduar që atë që preku te unë do ta prek edhe tek lexuesi im. Por unë them që unë prap mbetem tek letërsia, tek liria, te tema e lirisë, tek kuptohet dashuria, malli, identiteti, koha. Domethënë një nga temat dhe pjesa më e madhe e poezive të mia kanë në qendër kohën. Kuptoj. Për mua është faktori më i rëndësishëm. Se si e jeton, se si e shpërdoron, se si e menaxhon, edhe në kujtime. Unë tek libri me tregime përhumbesh shpesh në kujtime dhe pastaj prodhon diçka në të shkruar. Ndodh shpesh. Madje para pak ditësh kam krijuar dhe kam publikuar një poezi në lidhje me letrat që dërgoheshin dikur. Kam nostalgji për këtë pjesë. Sot teknologjia... Ne jemi mosha e kartolinave, mosha e letrave. Po, dhe kjo mungesë, teknologjia, hapat e shpejtë teknologjisë, e kanë nxjerrë shpërdorimit letrën. Absolutisht. Dhe kjo më bën ndonjëherë të bëhem nostalgjike për disa gjëra të bukura. Unë jo se nuk e mbështes teknologjinë, por përsëri letra mbetet e bukur. Shiko, nuk është e lloj si teknologjia që ti e bën një gabim e fshin direkt, kurse ti kesh letër si relaps, të ulësh, të mendosh, të shkruash, të kesh gomën për ta fshirë atë gabimin, ka të vetën, më thënë të drejtën. Nëse do t'i analizoje... Janë dy botë të ndryshme përballë njëra tjetrës. Nëse do ta analizoje të gjithë librin tim me tregime, ka të bëjë gjithi me lirinë e grave shqiptare, me forma të ndryshme të kësaj lirie, jo thjesht liria si koncept i përgjithshëm, kuptohet. Dhe me identitetin e gruas shqiptare. Unë mendoj që ende gruaja shqiptare nuk ka lirinë e duhur dhe nuk ka identitetin dhe atë pozitin që meriton në shoqëri. Dhe jam përpjekur, kam filluar këtë që nga koha e diktaturës, kam trajtuar lirinë e gruas që nga koha e diktaturës deri në ditët tona, nëpërmjet tregimeve, në forma të ndryshme. Kuptoj. Për mua liria mbetet sepse një njeri i lirë mund të diskutosh për gjithçka me atë njeri pas lirisë. Pasi ai të ketë lirinë. Elena, unë jam plotësisht dakord që ne jemi vim nga një shoqëri e mbyllur dhe nga një shoqëri e dhunshme. Duhet ta pranojmë. Dhe sepse
duke qenë të mbyllur, je edhe i dhunshëm, sepse nuk njeh tjetër botë. Por duke par Irena, duke qenë vetë grua, pra një grua si thush e informuar me një statur të plot të mirë formimit tënd, dhe kur ti ke arritur atë pjekurinë e staturës tënde, ti u detyrove të emigrosh. Pra edhe atje u detyrove të ndërtosh diçka nga fillimi. Dhe ke ardhur këtu ku je. Tani, mendon që gruaja shqiptare po bën mjaftueshëm për të marrë këtë, po themi, fjala liri, sikur e thatë ju, nuk po flasim tek liria, thjesht liri, po flasim tek plotësimi, tek kërkesa ndaj vetes. E ka arrit gruaja shqiptare atë pjekurinë që ta fitojë lirinë. Fundit lirinë nuk ta dhuron njeri. Duhet ta fitosh, duhet të përpiqesh, duhet të jesh kërkues, ku diun, si e mendon, si e shikon? Unë mendoj të paktën që unë t'jem më konkrete, po flas për një tekat të gruas shqiptare. Pastaj gruas që unë kam takuar çdo ditë. O po edhe më rrallë në këtë vend në vendin ku unë jetoj. Unë mendoj se gruaja shqiptare ka ende nevojë, ndoshta këto janë disa trauma, e kam fjalën për brezin ton. Këto janë disa trauma të cilat të kohë të shërohen dhe nuk janë vetëm në dorën, pra ne duhet punojmë me veten, por nuk janë vetëm në dorën tonë. Janë disa trauma të së shkuarës, të cilat do duhet shumë kohë që të kalojnë. Jo, shiko, që të kuptohemi tek dëgjuesi, pra nuk është problemi që duhet të bëj gruaja vetëm dhe burri, po themi, apo mashkulli i familjes, të jetë i larguar nga kjo pjesë. Sepse një grua e mirë formuar, një grua që është e fortë, është e lirë, është e plotësuar, do kemi fëmijë më të shëndetshëm. Pra do kemi një brez më të shëndetshëm, do kemi një brez sepse do jenë model shumë i mirë për edukim. Absolut. Te kjo e kam pra, te kjo është ajo pjesa, sepse shpeshherë i mësojmë kësaj lirisë, po liria ne dimë gjithë, që liria nuk është dhuratë, liria është kërkesë, është punë për ditë, është po unë mendoj që këto gra, unë brenda kësaj kornize, unë nuk mund të them që nuk ka gra të cilat kanë arritur formën më të lartë të lirisë në këtë vend. Por pjesa më e madhe dhe janë modelet më të arrira, jo vetëm për familjet, por për gjithë komunitetin. Por unë mendoj që shoqëria nuk bëhet fjalë për individ, bëhet fjalë për shoqërinë nga e cila vijnë këto gra. Ne shpeshherë transmetojmë ato forma lirie që kemi parë dhe jemi rritur, ja u transmetojmë fëmijëve tanë. Dhe pse është shumë ne bëjmë edhe sjelljen në plagjatur, pra bëjmë edhe sjelljen të kopjuar. E vërtet. Pra kjo ishte ai përkufizimi, çka thatë ju është përkufizim. Ne jemi një plagjatur e gjithë kohës e shoqërisë nga vim. Absolutisht. Dhe kjo është që duhet të punojmë të gjithë, duhet të punojmë të gjithë, qoftë mashkulli, pra burri, qoftë gruaja, pra duhet të punojmë të gjithë me veten. Unë mendoj që është dhe një sfidë që ne të krijojmë mura midis traditës dhe sëres. Të marrim më të mirë nga tradita, se ne nuk mund të mohojmë dhe të mirat që ka pas tradita, por duhet bëhemi ura. Jo, po, shiko, nëse ne mbajmë vetëm traditën, ne nuk do dim të shijojmë dhe të përshtatemi brezit të fëmijëve tanë, për shembull. Po. Por edhe nëse ne do merremi vetëm me terren, është një gjë që s'na bie, s'na shkon.
Pra duhet të dim të gjejmë atë ekuilibrin, atë mesin e ekuilibrin. Sepse shoqëria moderne ka prirjen të argëtohet deri në harres për mua. Domethënë ajo mund të vazhdojë të argëtohet në harres të traditës. Absolutisht. Dhe bilet shiko Rena, se më hape një temë shumë interesante. Duke patë parasysh gjithë teknologji, gjithë të bum informacionësh, ne me vërtet po ndërtojmë një shoqëri pa kujtime. Sepse ne i mbajmë fotot në telefon, në kompjuter. I kemi patur albume për foto, e hapsh albumin, shikoje fotot, vije datën tek fotoja, ku e ke bërë, ku është bërë. Ne sot qojmë një mesazh në WhatsApp, në Messenger. Dikur çonim një letër, çonim një kartolinë. Ne sot mund shëtisim vende, ku diun, në çdo cep botës mund të shkojmë. Por marrim shumë pak kujtime. Dhe me hape një pjesë, një temë, më atë që ju thatë që shoqëria moderne po shkon drejt harresës, pra harresa është po shkon drejt mos ketë kujtime. Ose mos di ti versoj kujtimet. Ndjes për monologun tim. Për emigrantin, distanca, unë mendoj distanca kaq e madhe sa ka Amerika. Unë them që kujtesën do ishte një lloj muzeumi. Edhe për familjet tona. Ndërsa modernia, gjithnjë unë nuk jam kundër, unë jam gjithnjë për absolutisht, po duhet ndërthurja. Duhet ekuilibri. Pra ajo, por shife, nëse problemi është që unë shoh një farë shkaku ose një pasojë diku dhe të dëmshme, sepse ne duke rendur drejt sëres, po harrojmë edhe ne vetë disa element të rëndësishëm, të patjetërsueshëm të traditës. Jo thjesht traditës kombëtare, po të traditës së kujtimit si trup, si gjë e gjallë. Po. Se në fund ditës, ky kujtimi, sado që është në mendje, është një gjë abstrakte, por kujtimi është gjë e gjallë, sepse kujtimi të kthen në të shkuarën tënde. Dhe e keqem të paktën ajo që un kam vënë re, qoftë edhe në një market ku kam ndeshur disa shqiptar, qoftë në shkollë ku kam ndeshur disa nxënës shqiptar. Problemi më i madh është gjuha. Nëse fillon dhe humbet gjuhën, nuk bëhet fjalë më për tradit, nuk bëhet fjalë më që kjo tradit bëhet urë dhe të bashkërendohet me modernen, sepse fillon zbehet kujtesa, fillon zbehet kultura. Unë shikoj nxënës, fatkeqësisht jam ndier keq në një market, dëgjoj një nën i fliste vajzës së saj 25 vjeçare anglisht. Dhe për një moment shitja kashierja e dyqanit i folin në gjuhën e huaj, ajo i folin në gjuhën në gjuhën shqipe dhe ajo ngriti syt, nuk dinte t'i përgjigjej. Vajza mund të ishte te 25 vitet. Po mendoj një brez i tillë që nuk di shqip, kur nuk di një 25 vjeçar, një 18 vjeçar, si do flasaj me, po themi, me gjyshrit në Shqipëri, me dajo, me halla, se s'është thënë të dim gjithë anglisht, për shembull, po themi, ose gjermanisht këtu ku jetoj unë, pra kjo është që duhet gjuha që do përballen, këta janë breza që do përballen me ruajtjen e rrengëve. Meqense dolëm këtu, kush është jeta komunitare në Michigan, pra me ato që ju keni kontakte dhe
Ju vetë kontriboni në pjesën e gjuhës shqipe? Në fakt hapat e parë i hodha që në muajt e parë, sepse ajo që vlen për këtë vend është hapja e shkollave shqipe. Në të gjitha, si në kishën shqiptare, si në qendër Ballkan, e kudo në këto qendra fetare, po qoftë edhe qendra kulturore, shoqata të mirëfillta, të cilat unë do t'i quaja kështjellat e identitetit kombëtar. Me punën që bëjnë. Para sa pak bukur e ke gjetë. Sa gjetje origjinale kjo. Para pak ditësh shkoi një kampionat mes të rinjve shqiptar, kampionat futbolli, një mini kampionat. Por nuk kishte gjë më të bukur kur shikoja djem shqiptar që dialogonin, bashkëpunonin në gjuhën shqipe. Shumë e bukur. Edhe mendoj të rinj, me fjalë që të pothuajsh dhe jo përmes detyrimit, se shkolla vjen deri diku një formë detyrimi. Do shkojë, do i përgjigjet një programi, do marrë detyra. Kjo ishte përmes krenarisë. Domethënë ajo loja e futbollit ndjeja atë, unë shikoja atë krenarin, ndjeja krenarin. Edhe është e bukur kur gjuha shqipe transmetohet nëpërmjet krenarisë. Domethënë të mos e shikoj si kufizim, që si ngarkesë gjuhën shqipe, po ta shikoj atë si një krenari. Është vërtet, ajo është pjesa më e bukur kur të shohësh si krenari dhe ta përdorësh edhe aty ku ti mund të përdorësh shumë mirë gjuhën e vendit ku jeton. Pra, siç po thoni ju për një ndeshje futbolli, ato shumë mirë mund të flisnin anglisht. Po. Por pjesa e krenarisë është ajo që komunikojnë shqip. Për mua është gjëja më e rëndësishme. Dhe një shoqëri që arrin, domethënë shtëpia Martin Heidegger e ka quajtur gjuhën si shtëpinë e ekzistencës, e qenies, si gjithë secilit. Dhe nëse ajo do zbehet dhe nëse ajo do humbas, nuk mund të flasim më për asgjë, as për kujtesë historike, as për rrënjë. Do filloj asimilimi, do ketë mungesë institucione, sepse këto shoqata që janë krijuar nga shqiptar, nëse do vinë breza që nuk as nuk do jenë në gjendje të mbajnë dot këto shoqata. Jo, patjetër se shoqatat i ka krijuar, i kemi krijuar ne, ose brezi që ka qenë para nesh, por fëmijët tanë, brezi i ri, i lindur, i rritur këtu, që ose ne nuk do dim t'ju japim, pra t'ju injekciojmë traditën, gjuhën, t'ja bëjmë gjuhën identitet, ai ku do merret në shoqata? Më kujtohet një thënie e Kadares, e të madhit Kadare, që kombet e vogla siç është kombi ynë, nuk mbijetojnë nga madhësia e territorit, po nga forca e kulturës së tyre. Pra nga duhet një forcë shumë e madhe kulturës për të ruajtur ne identitetin. Ne mund të bëhemi qytetar të botës, edhe kësaj bote kaq të madhe siç është Amerika, po kjo nuk na ndalon që ne të jemi shqiptar. Mendoj unë. Vërtet, shumë vërtet. Irena Dragoti, deri tani ne u përpoqëm të dim, të njohim Irenën e deri tanishme. Kush janë qëllimet që Irena ka, pra sepse të pyeta në fillim, pra në fillim ju më thatë që kur je nis për Amerikë keni marrë një valizhe plot me ëndra. Dhe të pyeta në fillim kanë ngel shumë ëndra në valizhe, por pash që ju disa ëndra i kishit shpalosur, i kishit shfletosur, i kishit nxjerr nga valizhja. Tani çfarë ëndrash i kanë ngel? Ëndra ime është ajo valizha e ëndrave të mia nuk besoj se do poshatiset ndonjëherë. Jo se unë jam ndërtimtare. Mos e poshatis kur, por mos ngel ëndër pa realizuar. Jo, unë mendoj që njëra ëndër sapo njëra largohet të jetosh, unë mendoj do thotë të ëndërrosh, të kesh qëllime, dhe unë mendoj nëse largohet njëra, ajo i hap vend një tjetre.
Jo se ajo po do ta boshatisja të valizhe. Faleminderit. I hap vend një tjetre. Diskutohet. Dhe unë mendoj që ëndra më e madhe është që unë të kontribuoj sadopak për mësimin e gjuhës shqipe. Unë jam deri diku e lënduar në çastin që shoh fëmijë që nuk ishte një vajzë nga Cerriku, nxënëse në gjimnaz, që nuk dinte asnjë fjalë shqip. Në Ishte Amerikë. 18 vjeç në Amerikë, në shkollën ku unë punoj. Kuptoj. Dhe unë sinqerisht asaj fola pak me ton të ashpër si ton mësuesi, mëso shqip. Por ajo që më dhëmbi nuk ishte vetëm ajo individ, mendova sa individ si kjo mund të ketë që nuk di shqip. Dhe mendoj që ëndra ime, e cila do ta pushtoj komplet valizhen në të ardhmen, do jetë të kontribuoj sadopak në të mësuarin shqip në këtë vend. Ju thatë në fillim të emisioni, ky është një emision pa përfitime. Absolutisht. Shiko, Dhe unë do ta bëja tërë jetën këtë gjë, të kontribuoja sadopak me profesionin tim si mësuese në mësimin e gjuhës shqipe tek brezat që po vinë, pa asnjë lloj përfitimi. Shiko, Qoftë edhe pa atë emrin që Irena po jep mësim diku. Jo. Le të jemi pa dukshme, por të lë diçka këtyre fëmijëve. Kjo është e bukur, pra, sepse shiko, edhe kjo, po themi, kjo media e vogël, pra ne jemi një staf prej 7 personash, ku të gjithë kemi nga i punë tjetër, të gjithë jemi familjar, të gjithë merremi me diçka tjetër, pra kemi një në Londër, kemi në Itali, në Tiranë, unë në Gjermani, tekniku në Shqipëri, pra jemi një staf prej 7 personash, ku përpiqemi çdo mbrëmje të bëjmë emisione, të bëjmë lidhje me diasporë, me shqiptar të ndryshëm, të ndërtojmë komunikimin dhe jo më kot për të përgëzuar, jo më kot i them çdo kujt që ne na vjen në emision, që pranon të vi, ne jemi totalisht mirënjohës. Pse? Sepse fundit nëse unë do dal këtu para mikrofonit, bëj monolog, u bëm i mërzitshëm. Po kur vjen Irena, bëmi të dy bashkëbisedues, ne bëmi lidhje, bëmi mënyrë komunikimi. Po. Dhe kjo është pra se secili prej nesh po të bëj atë që mundet, atë që e bën me shpirt, sepse shpirti nuk do lek. Shpirti as nuk blihet, as nuk do lek. Shpirti do energji, do pasion, do ta mbushësh pra shpirti mbushet kur ti jep diçka. Shpirti nuk mbushet kur merr. Kur merr është trupi, është fiziku. Po më fal, ndjes për monologun, por jo, ishte i nevojshëm edhe për mua. Mua më pëlqen që të kem modele të tilla si ju. Dhe vlerësoj shumë këtë model që ju ofroni për të gjithë shqiptarët kudo në botë, sepse fundja ç'do thot identitet, jetosh së bashku. Absolutisht. Ne jetojmë së bashku, i qoftë edhe pse jemi kaq larg. Kjo është një mënyrë për të jetuar së bashku. Shumë vërtet. Çfarë kam zgjedhur? Një nga mënyrat e mia, pasi vrava mendjen, para pak kohësh vjen një Alp Libris, është një website ose mund të them një lloj Amazoni shqiptar që bie libra shqip në Amerikë. Më afër se kaq nuk kanë ku gjende këto libra. Nga shtëpia botuese Onufri. Dhe çfarë vendosa? Për librat që për miqtë e mi, për cilët unë ndjej të afërt dhe me të cilët këmbejmë dhurata për festa të ndryshme. Unë kam gjykuar që të dhuroj libra dhe unë tashmë nuk dhuroj më pajisje të cilat ndoshta çdo kush mund të shkojë t'i blej sipas dëshirës. Edhe libri mund ta blej. Po pse dhuroj unë e para një libër? Pse mos i dhuroj unë një fëmijë shqiptar një libër? Dhe në një farë mënyre, kjo është një lloj misioni që kam vendosur vetes. Për të përhapur librin shqip. Jo, të jam mirënjohës, sepse kjo është një gjetje, sepse kur ja dhuron një fëmijë apo një triu një libër, pra ja dhuron një libër shqip, a kupton?
ti e vërë në një farë mënyrë para përgjithësisë që ai ta lexoj. Po ama ai po e lexoj, ti e ke arritur misionin tënd, sepse ai po lexon shqip. Ndoshta duhet ta mendoj, e mendoj edhe këtë që ai libër mund të hidhet në një skut diku edhe mos të hapet, por mendoj edhe këtë ndoshta në një moment dobësie, në një moment kur ky fëmijë ndihet vetëm apo ky i rritur ndihet vetëm, do shkoj ta prekja atë libër, prit lexoj diçka shqip. Dhe unë mendoj që këtë duhet ta bëjmë të gjithë për njëri tjetrin, për në nderim të gjuhës tonë. Është e njëjta gjë siç kemi menduar ne si staf, sepse edhe ne nuk e dim kur e kemi filluar si ide, nuk e dinim do na ndjekte njëri, do na pranonte njëri të na vinte i ftuar, por tham hajde, tentojmë, ta provojmë, të ecim. Pra, do ti që faleminderit çdo dëgjuesi, çdo shqiptar që na suporton, faleminderit të gjithëve, pra sepse edhe kemi ecur mirë. Pra njeriu duhet të tentojë, sepse thash, shpirti mbushet vetëm kur i jep, jo kur merr. Kur merr është trupi, është materiali. Ti ndihesh mirë atëherë kur jep, atëherë kur dikë ti e lumturon, kur ti dikë e suporton, kur dikë mbështet, atëherë është përmbushja shpirtërore. Dhe unë mendoj që sot për sot pjesa më e rëndësishme në në emigracion në këtë vend për mua është të shpërndaj sa më shumë gjuhën shqipe. Kjo është ëndra ime më e madhe, të shpërndaj sa më shumë gjuhën shqipe. Mua më dhëmb nëse shikoj fëmijë që nuk flasin shqip, shqiptar që nuk flasin shqip. Në fakt këtë do ta kemi mision të gjithë shqiptarë, por duke filluar pikë pari nga prindi. Sepse sa do ti flasësh shqip ti te shkolla, sikur ti 1 orë, 2 orë do e mbash atje tek shqipja, tek gjuha shqipe, tek mësimi i gjuhës shqipe. Dhe nëse tek shtëpia edhe prindi i flet anglisht apo gjermanisht apo televizorin e ka pra në gjuhën e vendit ku jeton, këtu është pastaj ka përgjegjësi vet prindi, sepse ne në shtëpia duhet të flasim shqip. Sepse fëmijët tanë kanë ku flasin anglisht, gjermanisht, se kanë shokët, kanë shkollat, kanë aktivitetet, janë gjithë ditën për jashta. Por të shtëpia, paktën të themi, hajde ha buk, t'ja themi shqip, ulën tavolinë, të ha buk, t'ja themi shqip. E vërtet që baza gjithmonë mbetet familja, dhe mendoj që ajo do vendosi gurin e parë themelit. Nëse ky fëmijë ty të vjen nga shkolla, kuptohet që është në një shkollë amerikane dhe të vjen nga shkolla ka bërë 6 orë anglisht, kjo nuk do të thotë që ti duhet vazhdosh dhe ti flasësh anglisht për të ruajtur ritmin atë fëmije. Nuk pëson trauma fëmija nga 2 gjuhë. Trauma fëmija të pësoj nëse shkon në vendin e vetë. Shiko, Irena, ti jemi pak realist. Të dalim pak nga nga guaska e medjas. Në këtë rast, shpeshherë, paktën unë flas nga përvojat e mia, nga ato çfarë kam komunikime, kontakte, prindit flasin me gjuhën e vendit me fëmijën, jo se kanë frikë se i bëjnë dëm fëmijës 2 gjuhë, por prindi flet për të mësuar për vete nga fëmija gjuhën atij vendi. A mund të thëmë dhe diçka që unë kam vënë në re që pjesa më e madhe dhe unë kështu kam menduar. Shikoj prindër të cilët mund të kenë 30 vite në Amerikë, i kanë shkolluar dhe i kanë rritur këtu fëmijët, dhe ky prind nuk di asnjë fjalë. Dhe për kuriozitet këtë gjë i jam drejtuar, i kam thënë ti ke mësuar, e ke ndihmuar për mësimet të fëmijë. Si nuk e arritur? Sepse nëse ti nuk e fillon atë mësorin anglishtës me kartona, me këto po, me filmat me kartona apo me librat me kartona, dhe ti kupton që ky prind nuk ka tentuar, nuk e di, janë të dy ekstremet, ë? Po jam pa. O prindi nuk ka marr asgjë nga fëmia, nuk ka mësuar asnjë fjalë anglisht, dhe pse i ka rritur I ka rritur shkolla. Po i ka rritur shkolla, mos e shiko. O Irena, i ka rritur shkolla Irena. Nuk kanë ulur prindit të bëjnë detyra anglisht apo gjermanisht, sepse un kam raste sa të duash, për shkak që kanë me vite të tëra në Gjermani dhe për shkak ke doktori
takim me doktorin, atë kur të ketë fëmia pushim që të përkthej fëmia. Okej. Janë këto gjëra, por duhet pra sikur e tham edhe pak më herët, ne duhet të gjejmë ekuilibrat, pra të ruajmë elementet e traditës, por të dim të përqafojmë dhe të rinë. Mendoj se edhe duhet vendosim interesin kombëtar mbi atë individual. Tani, Pra nuk mund të mendojmë për të shpejt. Tani, te interesi kombëtar, t'i vëm 3 pika e zbresim pak më poshtë. Po. Sepse nuk do më shpëtoj e ti pa të pyetur, sepse jemi në të periullën e protestave, në të periullën që shqiptarët janë ngritur, vazhdimisht ne kemi thënë po çfarë po ndodh me Shqipërinë, çfarë po ndodh me shqiptarët, pse s'po ngrihen. Dhe tashmë shqiptarët janë ngritur në çdo qytet kryesor edhe të Evropës së të Amerikës. Si e shikon Irena këtë lëvizje? Unë jam është ngritur e fryma kombëtare. Pro çdo forme proteste. Nëse unë do të shikoja edhe 2 njerëz që protestonin, si të shikoj në këtë vend, mund të shikoj 3 persona që protestojnë për një çështje ndoshta që është kaq elementare sa nuk mund ta imagjinosh, por ata protestojnë. Po proteston për veten ai për veten shumë Për veten. për drejtën e tij. Dhe unë jam pro çdo forme proteste, por kjo protestë më ka mbushur. Më ka mbushur sepse unë po shikoj një komb që po rizgjohet. Po rizgjohet. Dhe kjo më jep shpresë. Kjo më krijon një emocion kur shikoj që bashkohet fëmia im në atë protestë. E kuptoj që ajo do të marrë fatin e vet në dorë. Ajo nuk e mendon vetëm të iki, por e mendon edhe këtu. Të ngrihesh në protestë do thotë të mendosh që do t'ja ndryshosh fatet këtij vendi, do t'ja ndryshosh faqen këtij vendi. Sepse nëse do mendonim gjithë, o burra se ne do ikim, sepse një ditë edhe vajza ime do vi diku, aty ku ka familjen. Dhe të mendoj që mua nuk më duhet gjë. Jo, të gjithëve na duhet, dhe mua që jam në Amerikë dhe juve që jeni në Gjermani, të gjithëve na duhet. Absolutisht. Dhe për mua kjo është shpresa më e madhe. Pavarësisht se sa kjo mund t'ja arrijë qëllimit që i ka vënë vetes kjo protestë. Për mua kjo është zgjimi më i madh që nga viti 1991. Shiko, për jetë së vërtetës nuk dua të hyj në tema të thella politike, por të them të drejtën, jo për ndonjë bezdi, se jo se kam bezdi unë të hyj në tema politike, se politika më pëlqen, më thënë të drejtën, por kjo protest me ka dhënë edhe mua një ngrohtësi sepse i shoh të gjithë moshat. Po. Më shumë të rinj, shoh moshat e treta, nëna me fëmijë të vegjël. Pra, e vëre që fryma e ne shqiptarëve nuk është vënitur. Shpresa nuk ka vdekur. Pra, kur shikon gjithë të rinj, kur shikon ato protesta atje, të mbushet zemra mal sepse thua Shqipëria, pra po rritet një brez që di t'i dalë zot Shqipërisë. Dhe më e bukur është që kjo protestë është bërë kulturë. Ka 13 ditë një protestë që është kthyer në kulturë e përditshme për të arritur qëllimin. Absolutisht. Dhe unë mendoj që edhe i kombi vogël nuk mbijeton thjesht nga numrat. Nga sasi, ai mbijeton nga kultura që ka. Dhe kjo kulturë, edhe kultura e protestës tregon ekzistencën e këtij kombi. Tregon që ky do të mbijetoj, do që triumfoj. Nuk do që ta zëvendësojnë edhe tiki. Irena, ne kemi rreth 1 orë e 40 minuta që bëjmë bashkëbisedim. Nuk e kemi ndjerë fare. Dhe siç është unë më thënë të drejtën e shijova në maksimum dhe nuk e di, është diçka që do kishe dëshirë të thoshe, apo që unë nuk e ceka, sepse të thëmë të drejtën, unë e shijova dhe
Kështu e kisha menduar në një farë mënyrë të bëja bashkëbisedimin ose ose unë doja të thoj edhe kështu i bëj diçka. bashkëbisedimet në përgjithësi. Po, më pëlqeu kjo mënyrë bashkëbisedimi, por doja të them diçka, jo si një njeri më i mashkull se të tjerët, por si një nën. Është një mesazh që doja drejtoja edhe dy fëmijëve të mi. Nuk duhet të vër një kufiz zgjedhje midis rrënjve dhe krave për rini shqiptare, për fëmijët e mi, për fëmijët e tu. Shiko, thuaj edhe një herë këtë shprehje lapidare, midis rrënjve dhe kraves, sa perl. Nuk duhet të zgjidh një kufi midis rrënjve dhe krave. Perl. Nëse do të jesh një qytetar i Evropës, i Amerikës, i kujto bote, unë mendoj që duhet të jesh i pari qytetar i vendit tënd, i kulturës tënde. Dhe të mos mbetemi vetëm te suksesi profesional, se ato parat që mund të bëjmë këtu, mund na japin gjithçka, po jo aq sa të humbim veten. Dhe të mos harrojnë se deri këtu i ka sjell ajo histori, ajo që kanë trashëguar. Ndoshta në mënyrë poetike do thosha një pemë mund të rritet, mund të arrijë qiellin. Por nëse nuk ka rrënjë, ajo do mbetet një mjet i përdorshëm, pastaj mund ta përdorin në industri. Nga gjithë vjeshtë që merr era pastaj. Po. Sfida më e madhe nuk mbetet ekonomia, edhe pse sot bashkëdhetarët tanë janë në protest për ekonominë, pjesa më e madhe është edhe për ekonominë, edhe kur shikon fëmijë, nëna me fëmijë, edhe kur shikon familjar pensionist. Por unë mendoj që sfida më e madhe mbetet mbi jetesa ekzistencë. Mbi jetesa kombëtare. Absolutisht, pra, sepse duke filluar nga vetja, okay, ekonomia është baza çdo gjëje. Por nëse ne nuk mbajmë frymën gjallë, shpresën gjallë, nëse ne nuk kuptojmë se kush po ta tjetërson lirinë, ose kush po ta nënpërkëm të drejtën tënde, dhe ti nuk reagon, nuk e si të shkosh as tek ekonomia, nuk e si shkon as të ecësh përpara. Pra, unë them, më jep shpresë kjo që shqiptarët po arrin ta kuptojnë që nuk duhet të tolerosh atë që të shkel të drejtën. Ndërsa për ne emigrantët, unë mendoj që emigracioni nuk duhet të jetë histori humbje, duhet të jetë histori vazhdimësie. Domethënë, ne kemi ndryshuar vetëm vendin, por jo misionin. Për këto, kuptohet, ju më thatë që ju, të gjithë ju, si unë, punojmë diku, por përpiqemi në kohën e lirë të bëjmë diçka. Absolutisht. Shumë vërtet, dhe kjo është ajo pjesa që ne duhet të dimë të mbajmë ekuilibrin. Po, e vërtet. Irena, unë nuk e di, shpresoj që mos e të kem mërzitur. Jo, shpresoj që do të kem edhe herë të tjera në emision. Uroj dhe unë të mos kem mërzitur dëgjuesit. Jo, unë duhet të platformës suaj dhe shpresoj të kem përcjell ide të qarta, mesazhe të qarta në lidhje me bisedën, me ato pikat e diskutimit ton. Ne u përpoqem të themi ato çfarë ne dim për të thënë dhe shpresoj që edhe dëgjuesit të kenë marrë informacionet e duara, sepse ne këto s'ishim për të dhënë informacione, ne ishim për të dhënë mendimet tona, të thjeshta, mendimet tona. Unë të falenderoj dhe Window Radio do jetë gjithmonë e hapur për ju dhe shpresoj që faleminderit Leonard, ju falenderoj edhe unë për misionin tuaj. Është kënaqësi të shikosh bashkëdhetarët e tu, të cilët përpiqen me të gjitha mënyrat për identitetin kombëtar. Faleminderit. Faleminderit Irena. Atëherë, të nderuar miq, ky ishte Horizont për sonte, pra ishim në bisedë për rreth 1 orë 40 minuta, 40 e pak minuta, pra me zonjën Irena Dragoti, e cila jeton në Michigan, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
mësuese me profesion në Shqipëri, poetë dhe shkrimtare, pra poetë dhe shkrimtare në emigracion, aty në Amerikë aktiviste, mësuese me fëmijët autik, pra ose me nevoja të veçanta, ta themi kështu, një person që na dha mesazhe vërtet shumë të mëdha, na dha shumë pozitivitet dhe në të vërtetë kemi shumë të nevojshëm me si shoqëri dhe aq më tepër që edhe ne si media ndjehemi mirë kur kemi njerëz të tillë që përcjellin mesazhe pozitive, që përpiqen në maksimum se si të shërbejnë jo thjesht vetes, jo thjesht familjes së tyre, por dalin përtej asaj familjes së vet, dalin përtej vetes dhe mendojnë se si t'ju shërbejnë të tjerëve, se si t'ju shërbejmë shqiptarëve. Dhe sinqerisht unë falenderoj sonde zonjën Irena Dragoti që ne dha këto mesazhe, por unë do të jem mirënjohës çdo shqiptari që mendon dhe përpiqet të dalë përtej familjes së vet për të dhënë më të mirë dhe për të tjerët. Dhe pra mendoni miq, sepse duhet kemi diçka parasysh. Trupin mund ta furnizojmë me çdo gjë. Pra trupit mund të kërkojmë, pra material, mund të përpiqemi në maksimum të vishim i bukur, të ndërtojmë luks, të ndërtojmë shtëpia, vila, ku diun të gjitha. Dhe kjo është të marrësh. Por të gjithëve ju ka ndodhur që t'i keni dhuruar dikujt diçka, t'i keni thënë dikujt një fjalë të mirë dhe kur pikërisht keni bërë këtë, atëherë ju jeni mbushur shpirtërisht. Pra, mendoni miq që shpirti ndihet mirë atëherë kur jep. Nuk është puna që të jepni vetëm lek, të jepni vetëm material. Nuk u kushton asgjë të thoni dikujt një mirëmëngjes me buzëqeshje apo të thoni dikujt natën e mirë me buzëqeshje. Gjithmonë mëngjesi është fillimi i një dite të re. Pra, përqafojeni ata që keni afër duke falendëruar Zotin apo duke falendëruar natyrën, këtë doni që ju sërish u takuat në mëngjes me këtë individ. Dhe në mbrëmje mos harroni, përqafoni ata njerëz që keni afër, thuni fjalë të mira atyre njerëzve që keni afër, sepse ndoshta ajo mbrëmja, ndoshta është dita e fundit. Pra, kuptojeni që ne dim kur fillojmë, por nuk dim kur mbarojmë. Pra, misioni i njeriu, misioni jonë duhet të jetë të japim, qoftë një buzëqeshje, qoftë një fjalë, qoftë një përqafim. Edhe unë sonde duke u falendëruar për kohën, për suportin, për mesazhet që më keni shkruar, për çdo gjë që ju na ndihmoni dhe na përkrahni me suportin tuaj në Window Radio, më lejoni, unë s'kam çfarë t'ju jap. Përveç se ju përqafoj të gjithëve përzemërsisht dhe mirë u takofshim nëse mbrëma në emisionin në radhës, ku do jetë një emision me temë tjetër dhe do jetë me një temë të nxehtë dhe tema aktuale. Natën e mirë dhe kalofshim mirë. Horizont nga Leonard Koja në Window Radio.de.